Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin e drejtë për drejtë debativ argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Ndodhemi në fund vit, është periudhë më e përshtatshme për që të bëhet vlerësimi, aktiviteti dhe obligimi që presin institucionet në vend. Viti 2017 do të mbahet mend për shumë çka, por ajo që është më karakteristike këtij viti është Kuvendi Republikan. Veçanti incidenti i 27 prillit që përfundimisht demaskoi ish-pushtetin e udhëhequr nga VMRO DPMN, zgjedhja e kryeparlamentarit të parë shqiptar dhe puna e pandërprerë e këtij institucioni edhe krahas barierave dhe pengesave të shumta. Sonte, për të gjitha dilemat që kanë të bëjnë me punën dhe obligimin e Kuvendit Republikan, në argument i ftuari jon është kryetari i Parlamentit të Maqedonisë, zoti Talat Xhaferi. Zoti Talat, mirë se erdhat në argument. Mirë se u gjetëm, është kënaqësia ime të jem me ju dhe me shikuesit tuaj sonte. Zoti kryetar, sot në fjalimin vjetor presidenti Ivanov para deputetëve republikan, përveç që kthehi në seancë pas 3 javësh deputetët e VMRO-s, fjalimi i tij hasi në reagime të shumta. Në përgjithësi, reagimet ishin kundër fjalimit të presidentit Ivanov dhe nuk u cilësuan se ai po bashkon forcat politike në vend, por përkundrazi po bën ndarje edhe më të thellë. Ai kërkoi edhe lirimin e deputetëve të përfshirë në incidentin e 27 prillit. Mbi gjitha në bazë të kompetencave dhe obligimeve të mia kushtetuese dhe ligjore, sekretari i parlamentit në bazë të kërkesës së kryetarit të shtetit për t'ju drejtuar parlamentit në fund vit, si që është e parapame me kushtetut, unë kam konvokuar dhe organizuar mbledhjen e sotme të parlamentit, në të cilën Ivanov është dashtë dhe i u drejtua parlamentit, dhe në kontekst të përmbajtjes së tij, mbi bazë të përcaktimeve dhe ndamësisë së pushteteve, unë nuk marrë për të drejtë në kuptimin e fjalës që të komentoj rreth përmbajtjes së fjalimit të tij për faktin që Ivanov në zgjedhje të drejtë për drejta është i zgjedhur nga qytetarët e Republikës së Maqedonisë dhe besoj që qytetarët janë ata që duhet të vlerësojnë përmbajtjen e tij dhe çdo moment që subjektet politike parlamentare që kanë qenë prezent në seancën në fjalë janë ata që kanë kompetencë dhe mundësinë që të japin vlerësimet e tyre, pikpamjet e tyre rreth përmbajtjes dhe qasjes së Ivanovit rreth çështjeve që ka trajtuar në fjalimin e tij. Për faktin që parlamenti funksionon në mënyrë siç ka funksionuar mbas ndodhive të 27 prillit, për cilat edhe paraprakisht kanë vlerësuar që janë ndodhi që Republika së Maqedonisë dhe parlamentit nuk duhet t'i përsëriten kurrë më, dhe që duhet si ndodhi ta lëm pas nesh, por jo në hares, janë çështje për cilat organet kompetente duhet të ndërmarin masat që kanë ndërmarrë dhe po ndërmarrin rreth kësaj çështje. Dhe për aspektet konkrete që ndërlidhen me këtë çështje, unë kam pasur edhe prononcimet e mia të drejtë për drejta që nga ndodhitë e fundit rreth çështjes së statusit të deputetëve të implikuar në këtë çështje. Dhe për këtë arsye mendoj që është e tepërt që unë të hi në thellësi dhe në hollësi të sqarimit të kësaj çështje. Mbi gjitha, duke pas parasysh faktin që Ivanov është drejtuar kryetarit të parlamentit dhe me këtë po pranon statusin e kryetarit të parlamentit të zgjedhur me 27 prill në ato rrethana siç është zgjedhur, unë kam shfrytzuar kompetencat e mia ligjore që të mundsoj që kreu i shtetit i drejtohet publikut me atë përmbajtje që i është drejtuar. Sa janë të qëndrueshme dhe jo të qëndrueshme janë çështjet që besoj që edhe qasja e subjekteve politike parlamentare, por edhe reagimet e shoqatave dhe organizatave tjera qytetare dhe qytetarëve dhe analistëve do të jenë këndvështrimet që do të japin përgjigjen e duhur për atë se si dhe çka Ivanov ka pointuar apo nuk ka pointuar pozitivisht apo negativisht në kontekstin e asaj. Për mua sekretari i parlamentit ka qenë nder i veçantë që 90 deputet nga 120 prej tyre të jenë prezent në seancën të cilën unë e kam konvokuar dhe unë atë e vlerësoj si mbështetje kryetarit të parlamentit për këtë çështje dhe jo si nevojë për të qenë prezent për qasjen dhe për paraqitjen dhe drejtimin e kreut të shtetit për këtë çështje dhe për këtë arsye unë mendoj që nuk ka nevojë që më tepër të komentoj për këtë çështje.
Zotit Anar, Presidenti Ivanov është pronësuar edhe për religjin për gjuhët për të cilën e vlerëson se cenon karakterin unitar të shtetit. A është kjo një ndërhyrje apo një ndikim i drejt për drejt ndaj deputetëve vizavi opinionit, kur dihet fakti se ligji për gjuhët tani më është në seancën të cila ka filluar punimet në kuvend? Po mund të thuhet që qasja e tillë rreth kompetencave ose përmbajtjes së ligjit në fjalë është ndërhyrje drejt për drejt të një pushteti të pambarun kundrejt pushtetit tjetër, duke pas parasysh faktin që si mbas përcaktimeve kushtetuse në Republikën e Maqedonisë, e cila si mbas kushtetutës është definuar si demokraci parlamentare, ku pushtetit janë strikt të ndara në ate ligjvënës, ekzekutiv gjithësor dhe pushteti i kreut të shtetit si organi veçantë me kompetencat veçanta në sferën e mbrojtjes së sigurisë dhe politikës së jashtme dhe përfaqësimit diplomatik të vendit. Dhe për këtë arsye mendoj që kreu i shtetit nuk mund të japë vlerësime paraprake për çështjet materiale të ligjeve, për faktin që procedura për miratim të ligjeve është kompetencë ekskluzive e ligjvënësit, gjithsisht e parlamentit, gjithsisht e shumicës parlamentare. Dhe në këtë drejtim mendoj që Ivanov nuk ka pas nevojë që të prononcohet për pjesën materiale të ligjit në këtë mënyrë siç është prononcuar, por ka pas mundësi dhe ka mundësinë që në momentin kur parlamenti të përcaktohet dhe të voton për çështjen e ligjit dhe nëse parlamenti e miraton atë, Ivanov e ka mundësinë që të prononcohet për përmbajtjen e ligjit në momentin kur aty do të adresohet ligji për dekretim. Dhe ai ka mundësinë që të përzgjedhë të dekreton apo të mos dekreton në ligjin në fjalë dhe duhet të jap arsyet dhe arsyetimin pse e dekreton ose pse nuk e dekreton nëse vendimi i tij përfundimtar do të jetë për të bërë të njëjtën apo të veprimin e dytë të mundshëm. Unë si kryetar parlamenti dhe shumica parlamentare mbi gjitha unë si kryetar parlamenti i kam parapatë gjitha mundësitë hipotetike të rrjedhës së miratimit të ligjeve në parlament dhe për këtë arsye parashikohet edhe mundësia dhe hipoteza që për çështje të caktuara ligjore ka mundësi që kreu i shtetit të mos i dekreton. Mirë po, procedurat parlamentare, rregullore për punën e parlamentit, kushtetuta sankcionojnë edhe ato situata të mundshme për faktin që nëse për çështje të caktuara ligjore kreu i shtetit vendos që të mos dekreton një zgjidhje ligjore që e miraton shumica parlamentare, procedura parlamentare është para pa që mbreda 30 ditve nga vendimi i kreut të shtetit që të mos dekreton një akt të veçantë ose një ligj të caktuar të cilën parlamenti e miraton, ajti kthehet parlamentit në procedurë në të cilën në procedurën e para parë parlamenti edhe një herë rishqyrton dhe e voton dhe me atë përmbyllet dhe me atë përmbyllet procedura e miratimit të ligjit në fjalë dhe ai bëhet i plot fuqishëm. Kështu që gjitha variantet e mundshme janë të parapara dhe për këtë arsye edhe në paraqitjet e mia paraprake ku paralajmëru të gjitha mundësitë se çka mund të ndodhe rreth ligjit në fjalë, gjithsesi rreth miratimit të ligjit për përdorimin e gjuhës shqipe. Ai gjithnjë shkon edhe një hap më parë dhe edhe në fjalimin e fund vitit nuk la pa përmendur platformën e Tiranës, dokumentin e ashtu quajtur të Tiranës, dhe cilën e cilësoi si cenim i krizës direkte të kushtetutës. A vlerësoni zotrit Salaci dhe pas kësaj periudhe 6-7 mujore, ende nuk janë kristalizuar situata dhe ende flitet për platformën e Tiranës si generator të krizës në krizën e përgjithshme politike në vend? Konkretisht nuk dua t'i rikthehem debatit që si deputete kam bë me kreun e shtetit, për faktin që nga momenti kur jam nominuar për kryetar të mundshëm të parlamentit dhe aktualisht sekretari i parlamentit, kam vendosur që të mos bëj debat me pushtetet tjera në kuptimin e asaj se çka janë dhe si janë deklarimet e tyre publike. Në këtë drejtim unë jam i koncentruar në ato çka janë procedurat dhe kompetencat e mia si kryetar parlamentit dhe procedurat parlamentare. Mbi gjitha, përcaktimin e ndërtimit dhe së ndërtimit të shtetit të Republikës së Maqedonisë, Marrëveshja e Ohrit e përcakton, me thamë, në shkrimin e saj dhe me ndryshimet kushtetuese që janë bërë në vitin 2001 dhe që janë miratuar në parlament dhe janë implementuar në obligime kushtetuese dhe në përcaktime kushtetuese, janë në normat kushtetuese të cilat përcaktojnë veprimet politike të shumicës parlamentare cilat do qoftë ajo nga 2001 e këndej. Dhe për këtë arsye mendoj që
Qasja e kreut të shtetit është në kundërshtim të asaj që kanë shpërcaktimi kushtetues me ndryshimet kushtetuese që kanë pasuar nga marveshje orit e këndej, dhe në këtë drejtim, kushtimisht thënë, mund të kuptoj qasjen që ka kreu shtetë për këtë qështje, por jo se edhe pajtojmë me atë qështje, por mbi gjitha si që tash në filim, unë nuk e marë për obligim, më stem për të drejtë, se kam të drejtë për gjithë qka, por nuk e marë për obligim që të interpretoj qëndrimet e kreu të shtetit, i cili është i zgjedhën drejtës drejtë nga qytetarët, dhe ai edhe përcaktohet në fjalimin e ti, se ai ndan mendimin dhe mbështet mendimin e atyre qytetarëve që e kanë votuar. Dhe mbi këtë arsye, mendoj që shumica e re parlamentare dhe vendimi i shumicave të qytetarëve në zgjedhjet parlamentare 2016 dhe në zgjedhjet lokale në vitin 2017 ka rezultuar me mendim dhe me qëndrim ndryshe për asaj që ka qenë qëndrimi dhe mendimi i qytetarëve në vitin 2014, kur edhe kreu i shtetit për së dyti herë e merë mandatin e dytë si kreu i shtetit, dhe për këtë arsye mendoj që nuk korespondojnë qëndrimet e tij me vullnetin e qytetarëve, për faktin se qytetarët e Republikës së Maqedonisë në shumicë dërmuese në zgjedhjet parlamentare dhe në zgjedhjet lokale janë përcaktuar për proceset reformuese në Republikën e Maqedonisë, që të njëjtën ta kthejnë në rrugën euroatlantike dhe të mbështes qeverinë dhe shumicën parlamentare në përpjekjet e saj të përmbushjes së procesit reformues për afrim të Republikës së Maqedonisë drejt të procesit integrues dhe pritshmërive për hapjen e procesit negociues për antarësim në Unionin Evropian në prill të vitit të ardhshëm, dhe me bisedime direkte që bëhen me përfaqësues të Republikës së Greqisë për afrim të gjeqjes së zgjidhjes së qëndrueshme dhe të pranueshme të dy palëve për të mund të tejkalohet edhe barriera e fundit në kontekst të antarësimit të Republikës së Maqedonisë në NATO, dhe këto janë pritshmëritë e qytetarëve. Gjitha anketat publike që bëhen në Republikën e Maqedonisë kohës së fundit rezultojnë me faktin që qytetarët e Republikës së Maqedonisë në shkallën mbi 77%, 78% japin mbështetje qeverisë dhe shumicës së re parlamentare në përpjekjet e saj për implementim të reformave të përcaktuara me progres raportet e Unionit Evropian dhe me vlerësimet e NATO-s nga institucionet e saj, që të mundet të pritet në gjysmën vjetorin e vitit 2018 me gjitha proceset negociuese të tejkalojnë gjitha barrierat dhe Republika e Maqedonisë të gjendet atje ku e ka vendin, domethënë të fillojnë bisedimet me Unionin Evropian për antarësim në Unionin Evropian dhe të merë ftesën përfundimtare për antarësim në NATO, e cila do të duhet brenda një viti nga marrja e ftesës edhe të ratifikohet ajo marrëveshje. Këto janë çështjet për cilat të angazhohet shumica e re parlamentare, këto janë çështjet për cilat dhe me cilat qytetarët e Republikës së Maqedonisë në shumicë po mbështesin këtë shumicë parlamentare, dhe unë mendoj që gjitha përpjekjet që bën shumica parlamentare dhe qeveria e re janë në rrugë të drejtë për të përmbushur gjitha këto përcaktime. Nga ana tjetër, presidenti Ivanov kërkon mbështetje të reformave dhe është kundër revanshizmit politik. Ka revanshizëm politik, zoti Talat? Nëse vlerësim i progres raportit të Unionit Evropian dhe vlerësim i strukturave të NATO-s, strukturave vendimmarrëse të NATO-s, janë që në Republikën e Maqedonisë duhet të përmbushen standardet e sundimit të së drejtës dhe shtetit juridik, atëherë mendoj që kreu i shtetit është në kundërshtim me apelin për përmbushjet reformave dhe për përcaktimit të ti apo konkluzës të ti se në Republikën e Maqedonisë po zhvillohet një akmarje politike kundrejt asaj që ka është përgjegjësia juridike për veprimet e bëra në të kaluar. Mendoj që vlerësimet edhe institucionet përkatëse ndërkombëtare do t'i japin në formën e dur, dhe kjo është mënyra më e mirë që të merë përgjigjen edhe vetë kreu i shtetit nga vlerësimet e qytetarëve dhe analizave që të të bëjnë në të ardhme kundrejt të fjalimit të tij të sotëm në parlament. Po. Zotë Ritra, po i kthemi punën së kuvendit. Kuvendi në seancat e fundit është të ballafaçuar me problemin e sigurimit të shumicës së thjeshtë. Po ndodh që LSDM dhe BDI shpeshherë të mos kenë edhe kuorum për punë. Si do të zgjidhet ky problem? Çështja e sigurimit të kuorumit, duke pas parasysh numrat në kuptimin e asaj çka është shumica e deklaruar gjatë të marrjes së mandatit dhe krijimit të shumicës parlamentare gjatë zgjedhjes së kryetarit të parlamentit, i cili me 61 vot
faktikisht me mbështetjen të 62 deputetëve dhe u zgjodha unë sekretar parlamentit që rezultonte me mbështetjen shumicës të përhershme me 62 vota dhe të her pas hershme me mbështetje edhe të opozitës shqiptare të Lëvizjes Besa që për çështje të caktuara dhe kanë marrë pjesë në punimet të parlamentit, flet për aspekt të situatës së krijuar mbas zgjedhjeve të vitit 2016 që nuk kupton se shumica parlamentare është në nivelin e ngushtë të sigurimit të përhershëm të shumicës. Duke pas parasysh faktin që diplomacia parlamentare është një nga elementet e diplomacisë së përgjithshme apo diplomacisë publike, parlamenti çdo moment që ka nevojë të jetë i përfaqësuar dhe në gjitha organizmat ndërkombëtare dhe pjesëmarrjes së deputetëve në gjitha aktivitetet ndërkombëtare që organizohen nga organizma ndërkombëtar jashtë apo në vend, nën kupton që në momentet të caktuara, jo në çdo moment mund të llogaritet, është mungesë arsyeshme e deputetëve, nën kupton që jo në çdo moment mund të ketë shumicë e nevojshme për kuorum për të mund të fillohen seancat. Për këtë arsye un kam qenë edhe i kujdesshëm për planifikimin dhe konvokimin e seancave plenare të reja, të cilat nuk kuptojnë për fillimin e saj që duhet ketë në mënyrë të domosdoshme shumicë të duhur, minimum 61 deputet prezent në parlament, rezulton me faktin që është çështje e planifikimit tim dhe un kam siguruar dhe kam vërtetuar që në çdo moment për çdo seancë kam mund të siguroj shumicën e duhur dhe për arsye të caktuara, në momentet caktuara për shkak të lëvizjeve, për faktin që deputetët janë qenie të gjalla dhe nuk janë figura të ngulitura në sediljet e parlamentit, nuk kupton që ka lëvizje brenda ditës dhe jo në çdo moment mund të llogaritet që deputetët janë prezent aty, se për faktin që edhe mënyra e punës së parlamentit nuk obligon deputetin që të jetë 24 orë i ngulitur, i farkuar për karrikën së deputetit. Ajo nuk kupton që edhe unë duhet jem më i kujdesshëm, si që jam i kujdesshëm, që në çdo moment të siguroj dhe të kontrolloj dhe të mbikëqyr sigurimin e shumicës së duhur, dhe për këtë arsye, në momentet saktuara ka situata kur unë edhe duhet të ndërpres ose të jap pauz për të mund që deputetët po, të mbledhin. Po, kjo ishte edhe shumica e ngushtë parlamentare më së miri u vërejtë gjatë votimit të krye prokurorit të ri, i cili u zë pas tre votimeve. Avokati i mirë njohur Tortevski thotë se zgjedhja e kryeprokurorit është diskutabile. Këtë diskutabilitet ai e shpjegon me vlerësimin se në përpjekjen e dytë kishte kuorum por ai mori vetëm 60 vota dhe sipas tij këtu është dashur të përfundon procedura dhe jo të shkohet në votimin e tretë. A mund më hocisht të na shpjegoni këtë se me siguri në opinion po bëhet. Unë kuptoj edhe reagimin e avokatit të respektuar për faktin që në aspektin e praktikimit të jurisprudencës dhe të praktikës juridike, nga avokatura deri nga procedura parlamentare dallojnë procedurat për faktin që kryetari i parlamentit në momentin kur një shqyrtim e ven në votim dhe kur votimi është nën 61 vot, nën kupton që duhet, si mas procedurave parlamentare, unë duhet të siguroj dhe të vërtetoj që në parlament janë apo nuk janë prezent në momentin e votimit minimum 61 deputet. Dhe për këtë arsye, në momentet kur shërbimet parlamentare po bëjnë numërimin e deputetëve, brenda sallës nuk mundet të sigurohet që deputetët të jenë në vendet e veta ato lëvizin. Dhe për këtë arsye, përderisa shërbimet po bëjnë numërimin e deputetëve, në ndërkohë deputetët që llogarisin se kanë qenë të numëruar dhe mendojnë se janë të numëruar, në moment lëvizin dhe dalin nga salla. Ato janë momente që unë nga vendi ku e udhëq parlamentin e kam gjithë pamjen e sallës dhe unë shoh lëvizjet e deputetëve, a shërbimet që numërojnë nga pas nuk mund të shohin se çka ndodhen, ata deklarojnë numrat që i kanë numëruar, por nuk shohin lëvizjet nga mbas dhe kur bëjnë deklarimin e tyre, ata vërtetojnë që ka 61, mirë për faktin që unë i shoh lëvizjet dhe unë konstatoj dhe kam konstatuar që në momentin kur ata mua më deklarojnë për numrat që i numërojnë, unë ndërhi dhe them që në momentin që të ndodhin, para se të bëhet numrimi, në ndërkohë dikush ka lëvizur ose ka hip mas kohë. Dhe për këtë arsye, mendoj që procedurat janë të përshkruara strikte, sepse në ndërkohë, prej momentit kur unë jap urdhres për të numruar deputetët dhe derisa zgjat numrimi, ndosht që deputet që ka qenë jashtë futet brenda dhe kur shërbimet e numrojnë, ato janë 61 brenda.
Por konstatimi im është se në momentin kur është votuar nuk kanë qenë 61 brenda dhe për atë arsye është bë edhe është dhënë paus që koordinatorët e grupeve parlamentare të sigurojnë deputetët që mos lëvizin nga sala në momentin kur do të votohet. Që në fakt, nëse në moment kur votohet del numri më i vogël se 61, unë përsëri kam obligim sekretar parlamenti për aspekte procedurale që të mund të evidentohet numrimi i tyre dhe të sigurohet edhe opinioni edhe publiku se procedura është në rregull. Unë e kuptoj avokatin që nga pikpamja televizive ka pa diçka tjetër, nga aspekti praktik se çka ndodhë brenda është çështje tjetër që unë e shoh ndryshe dhe për këtë arsye është ai dallim që avokati i nderuar e komenton ashtu, por gjendja faktike në sallë nuk është ashtu si interpretohet nga jashtë. Zoti Talat, problemi me shumicën jo bindëse në kuvend për kryeministrin Zaev është e shëndetshme për Maqedoninë. A i thotë se Maqedonia nuk ka nevoj për diktator të ri që qeverisin shtetin. Çka do të thotë kjo? Po shumica jo bindëse. Shumica nuk mund të jetë bindëse dhe jo bindëse. Ka me siguri për shumicë. Ose është shumicë, ose nuk është shumicë. Këtu nuk ka çështje të aspektit të themi semantik të asaj se si përdoren fjalët. Ose ke shumicë, ose s'ke shumicë. Ose s'ke. Momenti të pasurit shumicë. Gjithnjë, nuk është shumica ajo që është deklaruar si shumicë. Për procedurat parlamentare, shumica është prezenca atyre që janë prezent brenda sallës. Nuk do të thonë që gjithë deputetët duhet të jenë nga koalicioni LSDM, VDI dhe Alianca për Shqiptarët që kanë qenë të deklaruar si mbështetje të shumicës parlamentare. Ajo nuk kupton që deputeti deklaruar opozitë, nëse ka vendosur që në momentin kur debatohet ose kur fillon punimet e seancës, të jetë brenda sallës, ai numërohet si deputet brenda sallës dhe kur numërohen deputetët në përgjithësi ai llogaritet shumicë parlamentare 61, pa marrë parasysh individualisht kush kuj bloku në kuptimin pozit apo opozit, pushtet apo opozit i takon. Dhe këto janë çështjet në kuptimin semantik të asaj se çka nuk kuptohet, shumica në kuptimin e asaj çka është shumica për marrje të mandatit dhe për të qenë mandatar dhe të fitosh të jesh kryeministër dhe shumica e punimeve operative të punës së parlamentit. Dhe për këtë arsye mendoj që këto dallime duhet më i bë dhe unë besoj që ata që janë të lamis ekspert të procedurave administrative i bëjnë këto dallime, por ata që janë përcjellës praktik të asaj se çka ndodh në parlament i shohin punët vetëm në kuptimin e asaj se janë të shumicës së deklarume parlamentare apo janë deputet të opozitës. Pa marrë parasysh të kuj bloku u takojnë deputetët, nëse janë brenda sallës, ata përvojnë shumicën në momentin kur numërohet dhe nëse ka 61, ai nuk ka kurfar kuptimin, problemin në kuptimin procedural. Po thuaj se në çdo seancë kanë filluar edhe opinioni, një nga detyrimet kryesore është numërimi i deputetëve, se gjithnjë më shumë po flitet se a do të mund të siguron shumicën parlamentare në çdo seancë kuvendi. Por kur jemi te kjo shumicë, po ashtu zoti kryeministër Zaev ka deklaruar jo më larg se mbrëm në Prilep se derisa ka shumicë në kuvend, zgjedhje të parakohshme parlamentare nuk do të ketë. Por ai nuk e përjashton mundësinë e organizimit të përbashkët të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare me ato presidenciale. Po kjo është vetëm si një opsion, si një mundësi. Unë nuk nën kupton dikun vit fillimin e vitit 2019. Unë nuk preferoj aspektet hipotetike të çështjeve. Unë çështjet i shoh në aspekt procedural dhe konkret të ndodhive. Unë sekretar parlamenti jam i obliguar dhe arri që të kem mbikëqyrje, më stem kontrol të situatës brenda sallës parlamentare, në kuptimin, sepse radhitja e sedileve, e karigeve, është e tirë që nëse një vend është i shprazët në njërin prej bloqeve ku janë të ullur deputetet, nëse i referohemi për shembul pjesës e mesme, qendrore, ku janë të ullur deputetet e koalicionit LSDM, nëse e dim që ata kanë 49 deputet, plus një i panvarun që ullet aktualisht tash në radhët e koalicionit LSDM, Çedomir Sazdovski, nuk kuptat që janë 50 deputet. Në një resht ullen 6 deputet, në 8 renda janë 28 deputet, dhe 2 plus janë 50. Dhe në momenti kur unë shqirtoj pjesën qendrore, nëse një karige, për këtë në 50 dhe është i shprazët, dhe e shof anën e gjatë,
sa ka deputet në di në moment se ka apo s'ka shumicë. Pra ata si e unë reagoj në moment. Të janë çështjet menaxhimit të situatës. Jo me matematikë, të është çështje e mbikëqyrjes së situatës. Duke pas përvojën paraprake, backgroundin, do të thotë aspekti vizual i kontrollit të situatës brenda sallës, më jep mundësinë që unë në moment të kem pasqyrën e qartë reale, reale të asaj se janë apo nuk janë deputetët. Shembull, në dy rreshta janë të ulur deputetët e BDI-s. Janë 10 deputetë. Në fakt, unë jam i 10-ti dhe jam ulur në karike. Ata janë 9. Nëse janë 2 karike në atë dira e ndashprazë, më thëmë nga 1. Dhe kërë numërej nuk ka, në më thëmë janë qështje të asaj që ka janë aftësite aspektit të kontrolit vizuel të situatës dhe për këtë arsye dhe në aktin e votimit, kur votohet, nëse numri, ajo është procedure përshkrume në regulore, nuk mundesh të konstatojsh se ka kalu shembull një liç, nëse e shes që ana e majt shikuar nga unë, ose ana e gjajt që shofin deputetet, ku është opozita, nuk ka asnjë deputet, dhe nëse prej gjithë deputetve në dy anët e gjata, qendrore dhe e gjata, ka, themi, 60 vota pro dhe nuk ka asnjë votim tjetër, nën kupton që është obligimi im i detyrueshëm procedural që unë të konstatoj a ka, ka apo nuk ka, ka në atë moment 61 deputet brenda. Dhe këto janë çështje procedurale që nuk mund të parashef asnjë prej atyre që shohin seancën nga jashtë ose në televizor. Këto janë çështje të funksionimit procedural të udhëheqjes së seancës dhe nuk janë çështje të asaj se dua apo nuk dua unë të konstatoj apo jo. Për shkak se nesër, nëse çdo gjë që mund të kontestohet në aspekt procedural, unë duhet të kem vërtetimin e asaj që ka qenë konstatuar në seancë dhe jo atë që ka e flasin deputetët. Se deputetët mund të mendojnë që janë 61 edhe ato flasin me zonë që jemi 61, pa jo nuk në kuptoj se deputetët kanë aspekt vizual të pamjes se çka ndodhe me deputetët tjerë që janë mbas atyre. A unë i kam gjithë përpara dhe unë shoh çdo lëvizje të atyre që dalin, hinë, shkojnë, vinë. Se ato e kanë lirinë e mundësisë që në çdo moment hinë dhe dalin, po. Të lëvizin në sallë. Zoti kryetar, po ashtu në opinion u përfol edhe shumë mundësia e problemit për miratimin e konstatimin e dorëheqjeve të antarëve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Por kuvendi arriti që të tejkaloj edhe këtë pengesë, u miratua dorëheqja e tyre. A është herët për propozimin e antarëve të ri, apo mund të presim ndonjë taktizim në këtë drejtim? Marë në përgjësi për punën e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Pikë parë duhet kuptuar procedurën për konstatimin e dorëheqjeve të antarëve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Ligji ose kodi zgjedhor, në veçanti me ndryshimet dhe plotësimet që u bën si pjesë e marrëveshjes së përgjinës, thjesht të shkupit, të katër partive politike për te kalim të krizës politike 2015-2016, janë me faktin që sistemi i zgjedhjes së antarëve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor është ndryshuar prej asaj që ka qenë paraprakisht. Në kuptimin e asaj që 6 antarë të Komisionit Shtetëror Zgjedhor zgjidhen me propozim të partive politike në proporcion. 2 antarë nga partia më e madhe në shumicën parlamentare dhe 1 antar nga partia e dytë me madhësi me numër të deputetëve në shumicë. 2 antar nga partia më e madhe opozitare dhe 1 antar nga partia e dytë në opozitë që rezulton për kohën kur janë zgjedhë të jenë 2 antar të VMRO DPMNE-s si parti më e madhe në shumicën parlamentare atëherë dhe 1 antar me propozim të BDI-s si partia e dytë me madhësi në koalicion. 2 antar me propozim të LSDM-s si parti më e madhe në opozit atëherë dhe 1 antar me propozim Bes. Jo Galevizia Besa për PDSH atëherë që kanë qenë për marrëveshjen e Ohrit të Përzhinës. Këto janë 6 antarët. Dhe 3 antar të pambaru ekspert që zgjidhen me konkurs të cilën e shpall parlamenti me propozim të Komisionit për emërimet dhe zgjedhje. Në atë konkurs janë paraqit sa kandidatë. Dhe për 3 kandidatët dhe ekspert antarë të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, është dashtë si mbas marrëveshjes së përgjinës, të japim pëlqim 4 partitë më të mëdhaja parlamentare që kanë qenë atëherë që rezulton
ВМРО, БДИ, ЛСДМ, ПДШ. Dhe ajo ka rezultu që shtash gjithë me emra nuk mund t'i përmes nga dy bloqet Macedonase, por për faktin që nga një kanë pas partit shqiptarë, kanë qenë Bedreddin Ibrahimi dhe Subi Jakupi, të mbështetun, dhe me thënë, prej partive dy partive shqiptarë, dhe prej treve ekspert, Recep Prekuputca, si i punësum në parlament, në sektorin për marrëdhënie ndërkombëtare, ka marrë miratimin e gjithë partive politike, dhe me thënë të katërave, edhe të LSDM-s, edhe të PDSH-s, edhe të BDI-s, edhe të VMRO-s, dhe dy tjerët që kanë qenë në sferën e ekspertëve, dhe këto janë nëntë antarët e KSZ-s. Mënyra e shkarkimit për të siguruar pavarësinë e punës së Komisionit Shtetëror Zgjedhor, që mos me pas ndërhyrje si që ka ndodhë për para, në marveshjet për zhynës ka qenë që antarët e Komisionit Shtetëror Zgjedhor mund të upushon mandati nëse ata vullnetarisht bëjnë kërkes në parlament për pushim të mandatit para kohë. Nëse ex officio me forcën e ligjit përmbushin kushtet për pensionim dhe nëse brenda Komisionit Shtetëror Zgjedhor ngritet procedurë disiplinore për mos krijirje profesionale të detyrës së dhënë. To kanë qenë tre mënyra të tre arsyet në të cilët ka mund të iniciohet shkarkimi ose ndrimi, konstatimi i drejtë. Mbasi këtu bëhet fjalë për kërkesë vetanake individuale të çdo një prej antarëve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor për pushim të mandatit ose për ndërprerje të mandatit para skadimit të afatit mandatit dhe i drejtohen kryetarit të parlamentit, sipas procedurave parlamentare unë jam i obliguar nga momenti kur më shqirtoi si mbas regulores në afat për 3 ditve që unë i pranoj kërkesat e tyre, shqirtoj a janë në aspektin formal e juridik kërkesat në regull dhe a janë të bazuara në procedurat e parapame ligjore dhe kur konstatoj që janë në regull, ata u ashpërndaj deputetve. Dhe në seancën e radhës të konvokuar të regull, unë duhet, para se të filloj me seancën, të konstatoj se me kërkesat të tyre individuale një për një të lexoj dhe të konstatoj që u pushon mandati për me kërkesë tyre. Gjë që ka ndodhë ditës së djeshme në seancën e cila ishte e konvokuar paraprakisht për 22 dhjetor, për arsye të mos mbajtjes së seancës për buxhetin e cila u konvoku për 22 dhe seanca që u mbajt dje u konvoku për 25, për mbushjen e ato aspekte formale juridike që unë ditës së djeshme kam konstatuar pushimin e mandatit të atyre antarëve të Këshillit Komisionit Shtetëror Zgjedhor që kanë kërkuar dhe faktikisht mbetet antari i fundit që u zgjodh për zaventësim mbi bazë të interpretimit autentik të kodit zgjedhor në kuptimin se a duhet të mbetet Bedreddin Ibrahimi deri në fund mandatit dhe të zaventësohet më sandej me antarë të Besës. Vlerësimi dhe interpretimi autentik i normës ligjore ishte se Bedreddin Ibrahimi duhet të ndrohet për faktin që ka ndryshuar çështja e opozitës brenda parlamentit, dhe për atë arsye u bë zgjedhja e zonjës e cila aktualisht mbeti se vlerësonte që nuk ka nevojë që të jep dorëheqje parakoshme, dhe për atë arsye ka mbetë vetëm ajo si antare, dhe kjo nuk kupton që parlamenti dhe partitë politike, SPAKU, jo parlamenti, partitë politike, si mbas kodit zgjedhor, kanë obligim që të debatojnë për nevojën për plotësim të vendeve të zbrasta të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, për faktin që i vetmi institucion i cili ka kompetenca për gjitha aspektet e vlerësimit dhe votimit të qytetarve për çdo çështje që ka të bënë, qoftë me zgjedhje, qoftë me referendume, qoftë me përcaktime ndryshme të qytetarve, janë ato organet kompetente që i shqirtojnë ato kërkesa qytetarëve dhe kjo është nevojë imediate e parlamentit që ta zgjedh, që të ketë Komision Shtetëror Zgjedhor për faktin që nëse për X nevoja ndodh që një prej deputetëve të mos jetë në mundësi të kryejë detyrën e vet ose jep dorëheqje nga posti i deputetit, s'ka institucion tjetër që mund të iniciojë të plotësimin e aty vendit të deputetit. Po, zotë Gunta, kur jemi këtu dhe të plotësimi i KSZ-s me antarë të ri, po parashrojt një pritshmëri,
kur po thuhet se viti 2018 do të jetë një vit i ndryshimeve sa i përket antarësimit të Maqedonisë në proceset euroatlantike, në veçantë në NATO, dhe ku po paralajmërohet një zgjidhje pranueshme e kontestit të emrit mes Greqisë dhe Maqedonisë, ku gjithsesi çdo herë është përmendur edhe organizimi i një referendumi, pa KSZ të plot nuk mund të kemi edhe referendum. Prandaj ndoshta do të intensifikohet pak me një shpejtësim më të madhe të bëhet plotësimi i anëtarëve të KSZ-s. Për çështjen e nevojës për plotësimin e vendeve vakante të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, nuk është vetëm fakti që pritshmëritë janë që të ndodhë zgjidhja e çështjes së emrit, kontestit me emrin, pa jo të ketë nevojë për referendum përgjithshëm shtetëror. Aspekti i nevojës imediate për plotësimin e vendeve është nevojë përgjithshme e sistemit funksional politik në vend, jo vetëm si segment se do të ndodhë në aspekt hipotetik kjo ose ajo ndodhi, që duhet të zgjidhet. Për këtë arsye mendoj që Republika e Maqedonisë ka nevojë imediate për të pas zgjedhje të re të kandidatëve për anëtar të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, dhe kjo është çështje e bisedimeve të grupeve parlamentare që sot e përbëjnë parlamentin, 120 deputetët, dhe subjektet duhet të reflektojnë për këtë nevojë imediate për interes qytetarëve dhe shtetit, jo për nevojat të subjekteve politike. Sepse pëlqimin, siç thash fillimisht, për kandidat të mundshëm e japin subjektet politike, por nevoja nuk është për subjektet politike, nevoja është për funksionim të shtetit dhe institucioneve shtetërore dhe për funksionim të nevojave dhe kërkesave të qytetarëve. Dhe unë besoj edhe kjo është apel që ndoshta e bëj, që partitë politike të përfaqësuara sot në parlament të reflektojnë kundrejt kësaj situate për nevojën imediate që vendi të ketë Komision Shtetëror Zgjedhor. Pa marrë parasysh dallimet politike që kanë subjektet politike për çështje të caktuara sot në kuptimin e asaj çka ndodhen me rastin që ka procese për një pjesë deputetëve, çka ndodhen me rastin se ka një pjesë të funksionimit në kuptimin e asaj çka është praktikimi i pushtetit ekzekutiv, ose që ka nevojat për reformat dhe reformimin e sistemit qoftë politik, juridik, apo të sigurisë që është në atë korpusin e reformimit sistemit juridik në vend, dhe të janë çështje për cilët duhet subjektet politike të reflektojnë, jo në kuptimin e asaj që ka janë stërkamza që mund t'i bëjnë njëra tjetës për aspektet e ngushta partijake apo politike. Dhe mu besoj që partijet politike të reflektojnë në këtë drejtim, mu për faktin që duke u thirrë në përcaktimet e qytetarëve, para zgjedhjeve lokale dhe para zgjedhjeve parlamentare, mendoj që gjithë subjektet politike morën porosinë e qytetarëve se nuk bë punë thirrja në vendimin dhe përcaktimin e qytetarëve, për faktin që qytetarët, edhe në zgjedhjet parlamentare, edhe në zgjedhjet lokale, treguan qartë çka duan. Duan institucione qëndrueshme, duan institucione të besueshme, dhe duan institucione funksionale. Këtë obligim e kanë partitë politike të cilat thirren në përfaqësimin e qytetarëve. Dhe për këtë arsye, unë edhe apel, edhe mendoj që subjektet politike do të reflektojnë në këtë drejtim dhe në drejtime të tjera që kanë të bëjnë me interesin e qytetarëve. Zoti kryetar, me votimin e ministrit të ri të shëndetësisë, pothuajse janë gjasat minimale të mbetjes së aleancës së shqiptare në qeveri. Sa ndikon hamendja e aleancës shqiptare për të mbetur apo për të dalë nga qeveria në punën e kuvendit? Gjithnjë kam fjalën për dy deputetët e ashës. Unë vlerësimin tim si kryetar parlamentit nuk e kam në qasjen e hamendjes apo mos hamendjes së aleancës për shqiptarët për mbetje apo për dalje nga shumica parlamentare ose nga qeveria. Për faktin që aleanca për shqiptarët në atë kohë që ka qenë me tre firma që ka dhënë, kanë dhënë mbështetje për funksionim të përbërjes qeveritare. Në momentin kur partitë politike kanë vendosur që me një pjesë të funksionarëve apo barësve të funksioneve publike, qoftë deputet, qoftë ministra, zëvendës ministra, apo cili do qoftë tjetër funksionë, mendoj që kanë qenë çështje për cilat është dashtë të mendojnë në kohën kur kanë vendosur për vendimet të tila. Dhe, duke pas parasysh faktin që subjektet politike që e përbëjnë shumicën parlamentare të deklaru me atë kohë, në veçanti, ata që mbështesin qeverinë unanimisht, kanë qenë vendime politike të cilët janë
unanime në fakt janë legjitime të tyre dhe të drejtë për drejtë, të pambaruna për njëri tjetrit për subjekteve politike. Edhe në këtë drejtim, unë besoj që gjitha bisedimet për pjesëmarrje në qeveri dhe në qeverisje, Alianca për Shqiptarët në këtë formë, si që është tash Alianca, jo ajo Aliancë që ka qenë në përbërje të tre deputetve përfshi edhe Vesel Mehmetin si kryetari i RDK-s, kanë qenë bisedimet që kanë bërë vetanake për mënyrën dhe kushtet për pjesëmarrje në qeveri dhe për ndrim të kuadrove. Çështjet për mos marrveshjet, për zaventim të kuadrove janë çështje të bisedimeve drejt për drejta dhe unë si kryetar parlamenti as që dua të implikohem në këtë aspekt. Unë kam siguruar mundësinë që si kryetar parlamentit kem komunikimin me gjithë subjektet politike që janë të përfshim në parlament dhe mbaj të drejtën që të komunikoj me çdo njëri prej tyre, edhe unë komunikoj me çdo njëri prej tyre. Por janë në kuptimin që unë dua të bindi dikënd apo të mos bindi dikënd për të marrë pjesë apo për mos marrë pjesë në punimet e seancave parlamentare për të siguruar shumicën që e kanë deklaruar. Këto janë çështjet vendimeve vetanake partijake dhe për atë arsye organet partijake të subjekteve përkatëse mbajnë edhe përgjegjësinë edhe të drejtën për vendimet që kanë marrë, sepse ata u përgjigjen pikë pari votuesve të tyre dhe u përgjigjen organeve partijake të tyre, dhe për mua nuk ka vend që unë ndryshe të komentoj këtë çështje. Për mua është më rëndësi që unë kam siguruar deri tani shumicën e nevojshme për të mund unë të funksionoj si parlament, pa marrë parasysh përcaktimet e subjekteve politike. Po, zë kryetar, kërë parashova këtë pyetje, kisha në mendje se pritshmërit, ku thatë dhe ju se Alianca për Shqiptari ka dhënë mbështetje edhe formimit të qeverisë edhe shumicës parlamentare në kuvend. Personalisht, pritnit që deputetet e Aliancës Shqiptare të mbështesin krye prokurorin e ri? Personalisht. Ne kemi votu ditës së gjeshme krye prokurorin e ri dhe votët kanë qenë të tilla, për cilat unë nuk dua të komentoj se kush si ka votuar. Me rëndësi është që është siguruar në momentin e votimit këtë shumicë kush ka qenë dhe ku i duhet ajo informat. Në organet e parlamentit është informat publike, mund të kërkom. Ka qenë kërkesa dhe... me madhe gazetarve në kërkimin e listimit të votimit. Ate mund të merrni kur të doni. Ndoshta nuk kanë mund gjetë ta morin në moment, sepse ka procedure cila është e përshkruame, kur mund të përpilohen për faktin që duhet ndërpritet puna e parlamentit, që të nxjerret listingu për mënyrën se si kanë votuar, dhe në momentin kur parlamenti ka qenë në punime, shërbimet nuk kanë mund të sigurojnë listingun. Pra të arsye, në çdo moment mund të siguroni listingun për faktin që ajo është obligimi imi sekretar parlamenti dhe është përcaktimi imi për transparencë punës parlamentit që për çdo nevoj që kanë publiku, media, të munden në formën e përshkruame me përcaktimet ligjore të mund të vinë deri në dhënat që për cilat kanë nevojë. Zotri Sela ka deklaruar se do të mbetet në qeveri deri në miratimin e ligjit për gjuhat. A jep kjo shpresë, a do të thotë kjo se Alianca për Shqiptar edhe në të ardhmen do të mbështet ato ligje që kanë të bëjnë me reformat e mirëfillta që presin qytetarët e vendit? Unë përshëndes përcaktimin nëse është përcaktim definitiv që Alianca për Shqiptarët të mbështes jo vetëm ligjin për gjuhët, por çdo veprim të shumicës parlamentare të cilën edhe fillimisht e kanë mbështet për gjitha çështjet që kanë bënë me interes për interes të qytetarëve dhe të vendit, në kuptimin e ecurisë së vendit drejt asaj çka është pritshmëria e qytetarëve dhe për vendimet e mundshme të tyre. Unë nuk dua të deklaroj dhe nuk dua të prejudikoj për faktin që ajo është e drejtë ekskluzive e subjektit politik në fjalë, dhe për këtë arsye unë nuk dua të jap koment tjetër për atë. Unë shmoj dhe sugjeroj dhe apeloj që ata të jenë koshien kundrejt të qëllimeve afatgjate të intereseve qytetarëve të Republikës Maqedonisë, në veçanti të qytetarëve shqiptar për të cilët edhe kanë dhënë angazhimin dhe angazhohen dhe për cilëve dhe kanë marrë verdiktin siç gjithë subjektet tjera politike shqiptare, dhe për këtë arsye mendoj që unë spaku si kryetar parlamenti kam siguruar mundësinë që ta kemi komunikimin e duhur institucional, pa marrë parasysh kundërshtimeve politike të subjekteve politike brenda, dhe kjo duhet të jetë një garancë që ato duhet të reflektojnë në këtë drejtim. Por përsëri them, sekretar parlamenti unë respektoj dhe çmoj çdo vendim të mundshëm politik të subjektit të cilit i përkasim, për faktin se
ata janë përgjegjës jo para parlamentit, por janë përgjegjës para qytetarëve për cilëve dhe kanë marrë verdiktin dhe mandatin të jenë përfaqësues në parlament. Pritshmëri optimiste kishte edhe kryeministri Zaja, ai shkon edhe një hap më larg duke kërcekur se ai pret mbështetjen e deputetëve të Aleancës Shqiptare sa i përket edhe ligjit për gjuhën, por edhe ratifikimin e marrëveshjes për fuqinësi të mirë me Bullgarinë dhe ligjet me 2/3 për avancimin e cilësisë së përgjithshme të jetës në Maqedoni. Unë thashë edhe fillimisht, unë sekretar parlamenti për ato çështje që kanë të bëjnë me aspektin organizativ, funksional të parlamentit, për situatat caktuara kam siguruar shumicë pa marrë parasysh kush janë deputetët. Për faktin që ata janë për mua deputet dhe unë jam kryetari i tyre, pa marrë parasysh kanë votuar apo s'kan votuar për zgjedhjen time. Sepse edhe vota kundër meje, unë kam thënë që edhe në fillim, edhe vota kundër meje është vot për mua. Për faktin që më jep një shtytje plus që unë të kem një qasje më të kontrolluar në kuptimin formal, kundrejt të raportit dhe komunikimit me ata që kanë votuar kundër. Ju keni parë mundësi që komunikimit tjetë edhe me ata deputetë të VMRO-s ose të BES-s, të cilët në aktin e votimit dhe për zgjedhjes time nuk kanë votuar për zgjedhjen time, por si të shifni në veçanti, themi, deputetë të BES-s, në shumë të në rasteve janë prezent për shumë çështje që kanë bëjnë me sigurimin e shumicës ose votimit, dhe këto janë ata aspektet e qasjes time për atë se cila duhet të jetë qasja ndaj grupeve parlamentare brenda parlamentit, dhe për atë arsye unë kam siguruar komunikim me gjithë ata, që të mund të siguroj punën e përditshme, legale dhe legjitime të parlamentit. Është realizuar edhe një takim midis zotrit Selës dhe zotit Kasamit, po përflitet në opinion se është bërë fjalë për formimin e grupit të përbashkët parlamentar midis AŠ-s dhe lëvizjes BES-a. Ky koalicion, ky grup parlamentar do të numëronte gjithsejt 7 deputet. Si do të reflektojë kjo në punën e kuvendit? Në kuptimin e bisedimeve mes subjekteve politike, është çështje legjitime e subjekteve politike, është e drejtë e pacenueshme e tyre, dhe në kuptimin e përcaktimit dhe funksionimit të parlamentit, mendoj që nuk do të ndryshon asgjë në punën e parlamentit për faktin që besoj edhe si koalicioni mundshëm si që përflitet, edhe si kur t'jenë 7 deputet, për çështjet caktuara, do t'kenë apo nuk do t'kenë pjesëmarje, por për shumicën nuk do t'kenë shumë implikim në kuptimin asaj që ka është shumica e rëndom e sigurimit të 61 deputetve minimum për të mund të funksionon parlamentit. A për çështjet që kanë të bëjnë me 2/3 e votimit, ato nuk janë çështje që mvaren prej këti rigrupimi drejt për drejt, themi, të subjekteve politike shqiptare, BES-a dhe Aleanca për Shqiptarët, për faktin që 61 apo 62 deputetë të shumicës plus të 7 janë 69 mandate, që nuk janë as për afër 82 mandate, që rezulton me nevojën e bisedimeve dhe menaxhimit me punën e parlamentit dhe kyçin e opozitës që nuk kupton VMRO do përmene dhe koalicionin e tyre, dhe to janë çështje që nuk mvaren drejt për drejt për këtyre 7 deputetëve, por mund të ndikojnë në përpjestimin e numrave kundrejt përcaktimeve të opozitës pas kongresit të jashtëzakonshëm të VMRO do përmenes, e cila mund hipotetikisht të rezulton me çështje të veprimeve tyre politike si opozite përgjithshme, që hipotetikisht si pasoj e dalimeve gjatë debatit në kongres që mund të ketë në punën e parlamentit, dhe më thënë nga ana ime, unë jam marrë edhe me atë aspekt të asaj analize se çka mund ndodhë brenda korpusit të opozitës në kuptimin e koalicionit parazgjedhor të VMRO do përmenes me parti tjera më të vogla për zgjedhjet 2016, dhe ato parashikimet mija, dhe më thënë janë që kanë rezultuar që unë të vlerësoj me cilët grupe edhe si të menagjojmë me parlamentin, dhe atë formën e nevojshme minimale, në me thërë 61 deputet konsiguruar për punë të parlamentit, dhe janë çështje të bisedimeve më të tjeshme të mija me grupet parlamentare, subjekteve politike brenda për brenda, të liderve të partive politike, kundrejt për caktimeve që janë deklaruar se gjithë partit politike janë për procesin reformues dhe të sajojnë dhe të miratojnë ligje që kanë bëjnë me korpusin e ligjeve për reformim edhe ato atyre që ka nevoj për shumicën e thjesht, që është dhe një prezent,
edhe të atyre ligjeve që ka nevoj për votim me shumicë të dy fisht, edhe të atyre ligjeve që ka nevoj me shumicë me dy të tretat, më thë janë çështje që janë në diskutim, ju e keni parasysh që me takimet që kam pas me eurodeputetët, ne bashkarisht kemi bashkërëndit një bisedë që dhe duhet ta bëjmë në Jean Monnet në Paris, në fund të janarit, janë çështje në cilat ne do të debatojmë, dhe për këtë arsye, unë kam planifikuar që nëse ka kërkesë të opozitës që një pjesë e seancave që nuk janë të përmbyllura, që nuk janë të mbaruara, nëse ka kërkesë që ato të prolongohen derisa nuk përmbyllen bisedimet brenda grupit të opozitës për të qartësuar pozicionin e vetë, dhe të shkojnë bashkarisht apo dhe të ketë për plasje brenda opozitës, të e në aspekte hipotetike për cilë unë kam menduar, dhe nëse ka ashtu kërkesë që ato të prolongohen, unë jam i gatshëm, sekretar parlamentit, të respektoj kërkesën e tyre, për të mundësuar që ato të jenë pjesë inkluzive, bashkërëndice e veprimit tonë politik në parlament, që të mundim ato vendimet të mdhaja në kuptimin e miratimit ligjeve që kanë bënë me ditë tretat, mundem të siguroj edhe mbështetjen e tyre, dhe këto janë qasit për cilët unë kam edhe parashikimet, sepse nuk mund të jem në kuptimin përjashtues të kërkesave në përgjithësi të opozitës në kuptim të asaj që ka është puna e përditshme, për faktin që ka nevoj në momente caktuara të jenë ata prezent, për mund të sigurojnë të ardhmen edhe mbështetjen 2 tretave, këto janë të çështje që kanë bënë me bisedimet që bëhen brenda palve partive politike, liderve dhe përgjithësi. Po, sot është realizuar edhe takimi i parë zyrtar midis kryeministrit Zoran Zaev dhe liderit kryetarit të ri të VMRO-DPMNE-s Kristian Mickovski. Në opinionu përfor se në këtë takim do shtë do të dihet fakti se a do të kthehen deputetet e VMRO-s në punimet e parlamentit. Si pas kumtesës zyrtarit të lëshuar pas takimit, thuhet se pas takimit të realizuar midis dy liderëve, është realizuar edhe një takim mes kryetarit të VMRO-DPMNE-s dhe grupit parlamentar të VMRO-DPMNE-s, po për vendimin do të njoftohet gjatë ditës së nesërme se a do të kthehen, a do të jo. A pritni që pas përfundimit të kongresit të VMRO-s, pas zgjedhjes së kryetarit të ri, mund të bëhet ndonjë kthesë dhe të kthehen në kuvend? Siç keni mund të shihni, para fillimit të punimeve të seancës festive në cilën është drejtuar kreu i shtetit, keni mund të shihni nga kabineti im që prezent kanë qenë me thonë, kreu i shtetit, premieri dhe lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, në cilën disa çështje kemi rekë edhe në atë takim në kuptimin funksional të parlamentit dhe nevojës për funksionalitet të punimeve të parlamentit. Në atë takim, dhe me tha, edhe pse paraprakisht ishte paralajmëruar që takimi mes premierit Zaev dhe kryetarit të ri të VMRO-DPMNE-s Mickovski do të realizohet ditës së njëjtë, gjatë punimeve të parlamentit sot, edhe me sugjerim timin, është përshpejtuar që ai takim të ndodhë sot dhe me kërkesë të grupit parlamentar të VMRO-DPMNE-s, unë kam prolonguar seancët e konvokuara mbas seancës festive për ditën e nesërme, dhe ajo nuk kupton që unë sekretar parlamentit duke reflektuar për nevojën që dy liderët, duke pas parasysh që kreu i ri i VMRO-s teksa po është zgjedh dhe realizohet takimi i parë i premierit me kryetarin e opozitës, kam dha mundësin kohore që të bëhet ai takim, të realizohet ai takim, dhe nga ai takim ajo konkluzë që dhe të më adresohet mu, nëse ka kërkes që edhe ditës e nesme të prolongohet vazhdimi i seancave të ngelur, sepse ka të bënë me seancat që kanë ngel nga punimet para prake, unë jam koshient për atë nevoj dhe reflektoj për atë qështje, nëse ka ashtu kërkesë, unë jam në gatishmëri që të rikonvokoj seancat që i kanë thirë për nesër, për të mundësuar që ai debat që bëhet brenda grupit parlamentar të VMRO-DPMNE-s dhe ai debat që bëhet brenda partive politike të rezulton, dhe pritshmëria ime është të rezulton me vendim pozitiv për pjesëmarrje në punimet e më të qeshme, dhe për atë arsye unë jam në gatishmëri edhe që e kam tregu sot që kam prolongu për nesër, po nëse vlerësoj gjatë ditës së nesërme që ka nevoj të ri prolongohen punimet e seancave të mbetura, për më të qe, unë e kam edhe atë gatishmëri për të dhënë afat kohor
edhe opozitës, edhe subjekteve politike në tërësi, që të mund të bëjmë bisedime dhe konsultimet e duhura brenda subjekteve politike në parlament, që të mund të reflektuar dhe të rezultuar me atë të qëmëri i timen që ata të kenë vendim pozitiv për pjesmarin e më të qeshme në punimet e parlamentit, që të mundë me gjithë ne bashkarisht të reflektojmë për nevojat e qytetarve dhe për interes të shtetit të realizojmë gjithë atë projekt të përgjithshëm të inkorporimit dhe miratimit ligjeve që ka nevoj të miratojnë parlament. Dhe për këtë arsye, unë këmë thanë gjithë një dhe e them për sëri, se unë jam në gatishmëri që të komunikojmë me gjithë subjektet politike për të mund të siguroj legitimitet dhe legalitet të duhur të punës e parlamentit, që në fund të rezultuaj me pritshmërit e qytetarve për interes të tyre dhe për interes të vendit. Në ndërkohë u bë edhe ndrimi koordinatorit të grupit parlamentar të VMRO-DPMNE-s në vend të Ilja Dimovskit, të tani është Vlatko Gjorqev. A mund këtë kjo ndonjë çështje të re të paraqet në sa i përket punës VMRO-s në parlament? Aktualisht ajo është çështje e brendshme që ka ndodhur në VMRO-DPMNE. Zyrtarisht deri tek unë nuk ka adresim të paraqitjes për faktin që subjektet politike, nëse ka ashtu vendimi që të bëhet ndrim i koordinatorëve apo zëvendës koordinatorëve, si mas procedurave të përshkruara në regulore të punës parlamentit, kanë obligim që të adresojnë atë përcaktim të tyre deri tek kryetari i parlamentit për faktin që ai rezulton edhe me çështje tjera procedurale që duhet të aktualizohen ose të marrin formën juridike në kuptimin e vendimeve të duhura nga Komisioni për Emërimet dhe Zgjedhjet. Dhe kjo është çështje që unë nuk mund të them që ajo është zyrtare, për faktin që deri tek unë nuk ka ashtu kërkese, por brenda kom edhe unë atë një uri që ju po e shprehni se ka ndodhur një ndryshim në atë kuptim që për shkak të veprimeve apo ndodhive gjatë kongresit dhe para kongresit të parakoshit të VMRO-DPMNE-s, koordinatori aktual që ka qenë Ilja Dimovski, unë sa i kom një urit, ka shpreh vullnetin që ai të tërhiqet nga ajo detyrë për të dhënë mundësinë, për faktin që ka pas mendim ndryshe për asaj që ka ndodhur në kongres dhe për të mund të hap rrugë për veprim institucional brenda grupit parlamentar, kanë shpreh atë vullnet që të jetë dikush tjetër dhe përkohësisht, si që janë informatet e mia, kanë përcaktuar që Gjorqev tjetë ajë që do komunikon me parlamentin, me kreun e parlamentit, pra me mu dhe me komunikim me koordinatorët tjerë, por ajo ende për aspektet procedurale parlamentare nuk është zyrtare, për faktin që ende deri tek unë nuk është adresu ashtu informatet dhe ashtu kërkese e grupit parlamentar të koalicionit VMRO-DPMNE. Po, zotë Vitara, gjithë duke pasur kongresin e fundit të VMRO-s dhe qëndrimet, sidomos të deputetëve të Ilja Dimovskit, të Antonio Miloshovskit, marë në përgjithësi, kjo për ju pysë ma te për si njës i rëthanave politike se sa njëri i pari parlamentit, nëse supozojmë bëndë një përqarje në grupin parlamentar të VMRO-s, si mund kjo të reflektohet në punën e kuvendit? Mund të ketë ndonjë bllokim eventual? Nëse i referojmë punës së parlamentit, pritshmëria ime do të ishte që grupi parlamentar i koalicionit VMRO-DPMNE të jetë në tërësi. Politikisht çka mund ndodh, gjithçka atë që e përmendët mund ndodh, por unë nuk duhet të kem qasje analitike për faktin që jam kryetar parlamentit dhe nuk jam analist për të bërë analizë politike çka mund ndodh. Pritshmërit dhe dëshira ime dhe të ishte që për aspekt funksional dhe pritshmërive të punës parlamentit, grupi parlamentar, i VMRO-DPMNE-s edhe pas kongresit tjetë një tërsi për faktin që dhe ketë një linjë komunikimi. Hipoteza që i parashtroni zdo mend që në rafshin politik, në praktikat tona politike në Maqedoni, zdo men që mund të jenë edhe pritshmëritë të tila, por unë nuk dua të komentoj ato çështje për faktin që janë çështje të brendshme të VMRO-DPMNE-s. Ose ja, edhe kur ishim te koordinatorët, tani më dy ditë po flitet në opinion se është bërë ndrimi, ndërsa ju thashë ende zyrtarisht tek ju nuk është adresuar. Kur jemi te këto zyrtare dhe ato që po flitet në opinion, si qëndron puna me deputetin e Gromit dhe deputetin Hamdi Bajram? Funksionojnë jashtë koalicionit të gjerë tanishëm? Mund të pritet dikush tjetër të bashkangjitet kryet dy deputetë? Për dy deputetet që i theksuat në procedurë të caktuar parlamentare, deputeti Çedomir Sazdovski që herët me shkresje më është drejtuar mua si kryetar parlamenti dhe më ka informuar që nga i moment do të vepron si deputeti pambaru.
sepse si mbas regula dhe si mbas kodit zjedor nuk mund të vepron ndryshe dhe ajë nuk mund të përsaktohet tjetë pjesë për bërse e një grupi tjetër parlamentar, për shkak se vjen nga një list e një grupi tjetër koalicioni ose parlamentar temi, dhe për atë arsye nuk mund të përcaktohet që është i një grupacioni tjetër, formalisht, dhe aja atë të drejtë ka shfrytzuar dhe me shkresma është drejtuar dhe unë atë kam konstatuar. Deputeti Amdi Bajram, ditës së premte, me 22 dhjetor, para miratimit të rendit ditës për bugjetin dhe pikave tjera që i kaluam ditës së premte, me 22 dhjetor, si deputet, i cili ka qenë i vetëm nga koalicioni VMRO-DPMNE në moment, dhe si i till, ka të drejtë të kërkon fjalë në kuvend. Me procedurë të caktuar, i kanë dhënë fjalë, dhe ajë në foltores, në bas regulores, është deklaruar që nga i moment, pra nga 22 dhjetori, e të tje, do të vepron si deputet i pambarun, dhe nuk është më pjesë i koalicionit VMRO-DPMNE për çështje që ka qenë në koalicionin zgjedhor ose para zgjedhor për zgjedhjet 2016 dhe se do të jetë vetëm se përfaqësues i partisë politike Rome, të cilën ai edhe e kryeson. Por në parlament vepron si deputet i pambarur dhe në aspekt deklarativ çdo kush prej tyre mund të thotë se un jam edhe mbështes këtë apo atë, por në aspekt formal ata janë deputet të pambarur dhe vetëm si të tillë mund të trajtohen deri në zgjedhjet e ardhshme. Kjo është aspekti procedural, formal, ligjor i statusit të këtyre dy deputetëve që i theksuan. Zotitar, a sa jeni kënaqur nga bashkëpunimi me grupet parlamentare? Ka konstruktivitet, ka gracka, ka loja? Po unë nuk kam arsye të jemi pa kënaqur. Për faktin që vetë jam në mandatin e 5 si deputet, vetë kam qenë në 2 mandate koordinator, dhe i dy gjitha aspektet e funksionimit të grupeve parlamentare. Kështu që paraprakisht në mënyrën dhe në aspektin e komunikimit tim me grupet parlamentare, në veçantë do të them me koordinatorët, unë jam i kujdesshëm me gjuhën e komunikimit, për faktin që siguroj komunikim të duhur. Sepse kjo është përvoja ime parlamentare që nga 2010 e këndej. Dhe mund të them që jam i kënaqur me punët, pa marrë parasysh që ka deputet me më shumë përvoj, ka deputet me më pak përvoj, por ajo nuk është penges që unë të mund të komunikoj dhe të funksionoj me ta. Sa ju ka ndihmuar apo penguar gjithse periudhës të njëri i pari parlamentit të qenërit kryetari parë shqiptar? Në fakt mua nuk më pengon ajo çështje, më së tepërmi ajo më obligon, edhe individualisht, edhe politikisht, edhe kompetent, për faktin që individualisht si deputet të cilit i është besu kryerja e funksionit kryetar parlamenti i pari ndër shqiptarët që i është dhënë këtë besim, personalisht do të them më obligon të jem më i përkushtuar, për faktin që përkushtimi për detyra zyrtare nuk më ka munguar as në të kaluar, më obligon politikisht si deputet i Bashkimit Demokratik për Integrim, për faktin që zdo mend që unë si deputet jam i grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe kjo është falënderim publik edhe subjektit që më ka besuar këtë detyrë, edhe deputetve, kolegve, përfshi prej liderit deri te i fundi deputet, të tashëm dhe të kaluar që edhe në organet partijake më kanë mbështet, me atë besim që më kanë mbështet, dhe është përgjithësi kombëtare në faktin që për herë të parë jepet mundësia që një pjesëtar shqiptar, pa marrë parasysh përkatësin partijake, të menaxhon me këtë institucion, dhe ajo më bën tre fish përgjegjës që unë duhet të në fund të mandatit dhe të verifikoj që e kam kryer me nder, dhe duke falënderuar në atë mbështetje edhe të publikut, edhe të subjektit, o edhe të familjes, mendoj që jam në rrugë të mirë për ta kryer këtë detyrë, ashtu siç edhe paraprakisht ku verifikuar dhe ku vërtetuar me kryerjen e detyrave tjera paraprak. Kuvendi ka marrë obligime, ka marrë një gjerë detyrimesh dhe obligimesh. Dhe krahas të gjitha turbulencave me të cilën po ballafaqohet kuvendi në punën e përditshme,
Ju po vlerësoni si menaxhues i mirë i institucionit në drejtimin e kuvendit. Në çka mbështetet kjo, zotri Talat? Po shtash unë nuk dua t'jap vlerësimet për atë se si unë menaxhoj. Besoj që gjithë kjo mbështetet në perceptimin e asaj që ka është e kaluara ime në kryerjen e detyrave paraprake që kam pas. Thash, unë jam në mandatin e 5 si deputet, kam qenë zëvendës ministrë i mbrojtjes, kam qenë ministrë i mbrojtjes, në dy mandate kam qenë koordinator i grupit parlamentar, puna në organet partijake ka bë, komunikimi me qytetarët kanë bë që perceptimi tjetë pozitiv për atë se si menaxhoj me parlamentin, për faktin që puna e parlamentit kundrejt të punës e institucioneve tjera është punë që transmitohet edhe përmes medjave, drejt për drejt, dhe çdo veprim është aty për aty i kapshëm dhe i dukshëm për publikun. Çdo veprim pozitiv apo çdo veprim negativ është aty për aty i vlerësueshëm. Edhe unë besoj që këto janë çështjet për të cilat qytetarët në përgjithësi, institucionet në përgjithësi, subjektet vlerësojnë që qasja ime është pozitive për këtë punë. Dhe mbi gjitha mendoj që edhe vlerësimi i udhëhecësve të parlamentit paraprak që kanë menaxhuar me parlamentin kanë pas paraqitje publike për atë mënyrë se si menaxhoj unë me parlamentin dhe këto janë çështjet për cilat vërtetojnë që dhe më japin kurajën që unë jam në rrugën e drejtë për menaxhim të punëve të parlamentit dhe karakteri im i backgroundit paraprak disiplina ime paraprakisht e brendshme si disiplinë personale nënkupton edhe disiplinën në menaxhim me institucionin, me shërbimet, me deputetët, sepse janë çështje për të cilët spari ne kemi marrë përgjegjësi para qytetarëve dhe atë përgjegjësi që kemi marrë duhet të reflektojmë edhe me punën tonë dhe me angazhimin tonë që rezultati i fundit jetë ajo që ka janë përshmërit e qytetarëve dhe them, unë nuk duhet të bëj vlerësim për atë se si unë e kryi këtë detyrë, këm blanë që mediat, qytetarët, anketat që bëhen, unë duhet të theksoj që anketa e fundi që është bërë për punën e parlamentit, krahas vlerësimeve paraprake që nuk kanë të kaluar notën mesatare 2.5-2.8 në 10 vitet e fundit, anketa e fundit që është bërë në 6 mujorin e partë të udhëheqësimit të parlamentit, rezulton me notën 3.8, gjithsisht 4 të vlerësimit të qytetarëve për punën dhe menaxhimin me parlamentin dhe kjo është ai motivi dhe shtytja që besimi qytetarëve në punën time më jep që unë edhe më i angazhuar dhe më i përqendruar të jem në përpjekjet dhe vendimet e mia të marra për menaxhimin me parlamentin. Krahas angazhimeve në vend nuk kanë munguar edhe vizitat, takimet në vendet ndërkombëtare dhe ato rajonale. Këtu kem parasysh vizitat në Suedi, në Maltëzi dhe kjo e fundit në Shqipëri. Ku do ta vizitoni edhe Kosovën, zotë Talat? Aspekti i vizitave zyrtare është një, çështja e vizitave të punës është tjetër dhe nuk kanë munguar gjithë ky korpus i vizitave. Për skaj vizitave zyrtare që i përmendët, nuk kam pasur edhe disa vizita pune, për shembull në Riga, në Letoni, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fundmi në pjesëmarrje në konferenca të caktuara parlamentare. Dhe janë çështje në suaza të asaj që ka është përcaktimi im për përfaqësim diplomatik ose për diplomaci parlamentare, si segmenti e saj diplomacie të përgjithshme publike, e cila në kuptimin e komunikimit diplomatik është më i lehtë dhe më i drejtë për drejtë se sa diplomacia publike në kuptimin se diplomacia publike e përfaqësuar nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe institucione të tjera, rezulton me nevojën e formalizimit formale juridik të raporteve të asaj diplomacie. Diplomacia parlamentare nuk është ngarkume me ato aspekte formale juridike, por është me raporte drejt për drejta dhe kundrejt komunikimit të drejt për drejt kryetarëve parlamenteve dhe grupeve të miqësisë të parlamentit të Republikës Maqedonisë me parlamentet tjera të vendeve në bord, është një prej aspekteve që unë i kam dhënë një
qasje të veçantë për faktin që gati 10 vite komunikimi i till apo angazhimi diplomatik i parlamentit ka qenë te jetë i cungum, dhe unë vlerësoj që kundrejt gjithë atyre antarësimeve që ne paguajmë në organizmat ndërkombëtar, sikur që janë Këshilli Parlamentar në OSBE, në NATO, Këshilli Parlamentar në Nismën e Mediteranit, në Këshillin e Evropës, në Unionin Interparlamentar, ku gjithashtu në Sankt Petersburg kam marrë pjesë në punimet e seancës të 137, ku u zgjodh edhe kryetari i ri i Unionit Interparlamentar, përfaqësuesja e opozitës së Meksikos, të cilën ne edhe e mbështetëm drejt për drejt. Janë gjitha këto veprime diplomatike të parlamentit, sepse hapin rrugë për institucionet tjera për komunikim dhe për formalizim të marrëdhënieve vendeve, dhe ajo hap rrugë edhe për aspektin e këmbimeve dhe shkëmbimeve ekonomike. A kundrejt pyetjes për vizitë në Kosovë, sipas protokoleve që janë të evidentuara në parlament, mendoj që radha është e kreut të parlamentit të Kosovës që të vizitojë Republikën e Maqedonisë për faktin që kryetari i parlamentit të Maqedonisë, kryetari paraprak, ka bë vizitën zyrtare në Republikën e Kosovës në kohën kur Jakup Krasniqi ka qenë kryetari i parlamentit, sipas procedurave protokolare, parashifet që vizitë kthyese të jetë nga Republika e Kosovës, por për arsye që ne kemi qenë përfshim edhe me krizën, edhe me zgjedhjet lokale dhe parlamentare, po ashtu edhe Republika e Kosovës ka qenë përfshim në këtë vit me zgjedhjet parlamentare dhe me zgjedhjet lokale, për ato arsye nuk kemi arritur që atë ta realizojmë. Unë shpresoj që në gjysmën e parë të vitit 2018 edhe ajo vizitë do të realizohet, kështu që planet vjetore do të thonë janë të përpiluara për vitin e ardhshëm dhe ka mjaft aktivitete ndërkombëtare që do të realizohen. Zoti Talat, dhe krejt në fund, mbasi që jemi edhe në javën e fundit të vitit të 2017, a mund të na thoni se cilët janë pritshmëritë e juaj si kryetar i parlamentit për vitin 2018 dhe me çka do të fillojë në janar punimet? Pa, pritshmëritë e mia dhe dëshirat e mia janë që gjithë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë të realizohen pritshmëritë në vitin e ardhshëm 2018. Ai vit të gjenë në situatën në gjendje më të mirë ekonomike, familjare dhe gjithë përfshirëse. Pritshmëritë janë që ato nisma që janë filluar në kuptimin e së ndërtimit marrëdhënieve ndërfqinësore të rrumbullaksohen me ratifikim të marrëveshjes së nënshkruar me Bullgarinë, të rrumbullaksohen me marrëveshje me Greqinë, e cila do të hapë rrugë për në NATO, dhe fillimi i punimeve në vitin 2018, ashtu siç parashifet, që nuk do të ketë seanca deri më 9 janar për faktin që për skaj festave të fund vitit pasojnë festat e krishtlindjeve ortodokse 5-6 gjësish 6-7 dhe 8 janar, dhe për këtë arsye parlamenti nuk do të punon deri më 9 janar. Seanca e parë e rregull që do të konvokohet për vitin 2018 do të jetë seanca diku me 15 janar, që rezulton me ditë të hënë, e cila siguron që sipas procedurave nga 9 janarit mund komisionet përkatëse të debatojnë për ato pika që do të shqirtohen në atë seancë me 15 janar, dhe ajo që është e planifikuar, planifikimi i parë është të vazhdohet me 9 apo me 10 janar, mbarësisht tash prej momentit dhe për situatës, me seancën e djeshme e cila mbeti në pikën e përzgjedhjes së dy anëtarëve të gjirit kushtetues, mbas së cilës pason pika e renditës ditës, debati apo votimi për ligjin për përdorimin e gjuhëve, dhe me atë të përmbyllet procesi i miratimit të ligjit të gjuhëve dhe të presim që kreu i shtetit të dekreton atë ligj apo jo, dhe sipas asaj varianti që edhe në aspekt hipotetik parashikuam, të mundet që të hyjmë në atë fazë në qoftë se, do të thotë, i njëjti nuk dekreton ligjin, në njërën nga seancat në gjatë muajit, në fund të janarit apo në fillim të shkurtit, ligji të rikthehet për votim në parlament dhe me atë të përmbyllet procesi i miratimit të ligjit për gjuhë. Zoti Talat, ju falenderit që ishit mësafir në argument. Falenderit edhe juve, ishte kënaqësia ime. Shkues të nderuar, ndoqët i intervistën me kryetarin e kuvendit të Maqedonisë, zotin Talat Xhaferi. Ju falenderit për vëmendjen, natën e mirë.